është studentja 21 vjeçare që po garon për deputete në Gjermani. Dua të jem shqiptare e parë në Bundestag. Dafina Berisha synon të bëhet e para deputete shqiptare në Bundestagun Gjerman. Ajo është vetëm 21 vjeç dhe është nga Kosova. Studentja juridikut po garon në listën e Partisë Socialdemokrate dhe premton të jetë zëri të drejtave të shqiptarëve në parlamentin Gjerman. Kemi 9000 shqiptarë që kanë të drejtë vote në Hamburg dhe prap, asnjë shqiptar nuk është pjesë e parlamentit Gjerman. Unë duat jem shqiptarja e parë në Bundestag për të promovuar edhe të drejtat e shqiptarve në Bundestag, por edhe të të rinjve shprehur ajo. Sjellim në vëmendje që në një intervistë për mediat, ajo shprehur kritike për mos organizimin e shqiptarve në Gjermani edhe pse thotë se në numër janë rreth 400.000. Duhet të angazhohemi në politikë, në klube të sporteve, sepse vetëm kur jemi aktiv mund të ndryshojmë diçka. Të huajt e tjerë janë shumë të organizuar se sa në shqiptarët. Ka shumë shqiptar inteligent, por duhen angazhuar më shumë në organizim, ka thënë ajo. Në listën e socialdemokratëve, Berisha rezulton të jetë nënta. Ajo ka deklaruar se pati mbështetje në udhëheqësve të partisë për të futur në garë dhe për të promovuar të drejtat e studentëve. Nëna ime është infermiere dhe kemi parë se sa keq janë kushtet, pak punëtor dhe pagesa e vogël. Ne, gjithashtu, kemi synim rritjen e pagës minimale, ka thënë ajo.